Gjykata e Sarandës mbylli në qeli 36 vjeçarin Sotir Çabiri, të dyshuar si autor të shpërthimit me eksploziv të Hotel Bizantit në orët e para të mëngjesit të së hënës. Para trupit gjykues, Çabiri ka vazhduar të mbajë qëndrim mohues, duke u shprehur se ndodhej në hotel për të marrë diçka që kishte haruar pasi po atë ditë do të shkonte në Angli, ndaj edhe ishte filmuar duke dalë nga objekti 3 minuta para shpërthimit. Megjithatë, gjykata, edhe pse ende nuk ka prova të plota dhe bindëse për autorsinë, ka caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest në burg. Ndërkohë në Sarandë kanë mbritur inspektor të IKMT-s së bashku me një mjet çekiç për të ndihmuar në pastrimin e vendit të ngjarjes ku prej 4 ditësh ndodhen ekspert antieksploziv dhe ata të policisë së Sarandës. Burime konfidenciale bën me dije se në vendin e ngjarjes është gjetur edhe një kallëp tritoli pa shpërthyer, ndërkohë që ekspertët vazhdojnë të qëndrojnë mendimit se autori ka përdorur 50 kg për shpërthim. Sasia më e madhe ishte vendosur në themelet e një depoje në katin përdhes të hotelit, ndërsa pjesa tjetër në përkolona, dhe për këtë janë hapur vrima me trapan nga ana e autorit. Hetimet po vazhdojnë intensivisht nga policia dhe prokuroria pasi ende nuk është vërtetuar plotësisht nëse autori vërtet është Çabiri dhe nëse në ngjarje kanë vepruar më shumë se një person.